Josip Gjipali, tenor i njohur i skenës shqiptare, por dhe mjaft i njohur së fundmi në skenat operistike italiane dhe ato botërore, do të realizojë një koncert recital në Pallatin e Kongresëve këtë të shtunë. Gjipali është fitues i disa çmimeve të ndryshme në aktivitete ndërkombëtare, ndër të cilat mund veçohet çmimi i parë në konkursin e përvitshëm që zhvillohet në Vicenza te Italisë, Tito Gobi, me kryetar jurie Mauro Trombeta, drejtues artistik i Teatrit të Operës së Romës. Tenori shqiptar është i pari në historinë 10 traveçare të këtij konkursi, që është vlerësuar me çmimin e parë, pasi gjithmonë në këtë kompeticion janë ndarë vetëm çmime të dyta dhe të treta. Ai është aktualisht finalist në konkursin Placido Domingo, i cili zhvillohet këtë verë në Itali. Ky koncert është i pari në Shqipëri që realizohet mbi një krijimtari tërësisht klasike. Ai do të përmbaj 14 numra muzikor, nga të cilët 9 do të jenë arje të shkëputura nga operat më të bukura botërore të kompozitorëve si Verdi, Bellini, Puccini, Bizet, ku gjithçka do të interpretohet live. Ky do të thotë është koncerti im i parë recital në Shqipëri. Kërkoj që të kënaqet publiku shqiptar me këtë koncert, pasi koncerte recital tenorësh janë të rrallë, do të thosha. Unë jam përpjekur që të sjell maksimumin tim me ato mundësitë mia. Repertorin kam zgjedhur vërtet repertorin më brillant edhe më të vështirin njëkohësisht që ekziston sot. Janë arjet më të spikatura të repertorit operistik. Në koncert do të jenë të ftuar orkestra simfonike, e cila do drejtohet nga dirigjenti i njohur shqiptar Oleg Garapi, sopranja e njohur ruse Tatjana Nikolajevna, Ibrahim Madhi violin, Isak Shehu tromb, Fjodora Fjora skenariste dhe prezantuese, si dhe udhëheqës artistik Carlo Bruno. Ky koncert organizohet nga Shoqata Internacionale Kulturore Artistike Tchaikovsky.